Në ditën e 13 të luftës në Ukrainë, organizata botërore e shëndetësisë ngre alarmin mbi situatën shëndetësore në vend. Sulmet kundër spitaleve dhe autoambulancave janë shtuar ndjeshëm gjatë ditëve të fundit dhe furnizimet jetësore, mjekësore po përfundojnë. The Guardian citon shefen e programit e emergjencave në OBSH, Catherine Smallwood, sipas të cilës 9 persona kanë vdekur në 16 sulme kundër strukturave shëndetësore. Me ritme të shpejta po përshkallëzohet edhe kriza e refugjatëve që po vërshojnë në dyert e shteteve fqinje për të shpëtuar bombave ruse. Numri I atyre që kanë kaluar kufit e Ukrainës I ka tej kaluar 2 milion, sipas komisionerit të OKB-s, Filippo Grandi. Ai e ka quajtur këtë eksodin masiv me rritjen më të shpejtë që prej luftës së dytë botërore. Në përditësimin e fundit të dhënave, organizata e kombeve të bashkuara tha se në 13 ditë lufti ishin shënuar 1207 viktima civile, përfshirë 406 persona të vrarë dhe mbi 801 të plagosur. Megjithatë, bilanci real besohet të jetë shumë I lartë. Siç thuhet, shumica e viktimave janë shkaktuar në sulme ajrore dhe shpërthime, ndërsa qindra godina banimi janë shkatëruar në qytetet rreth Ukrainës. Një gazetar raportuat të jetë vrarë deri më tani. OKB shprehet të shqetësuar edhe për burgosin arbitrare të mbështetësve pro-Ukrainas në zonat e kontrolluara nga rusët, e po ashtu për dhunën ndaj atyre që konsiderohen pro-rus në territoret në duart e qeverisë.